Dhjetra ish zyrtar të komunave Fark, Kashar dhe Vor. Arkitektë ndërtues janë shoqëruar në polici për pasojat e tërmetit e 26 nëntorit. Mes tyre janë 2 ish kryetarë të komunës së Farkës dhe Kasharit. Prokuroria ka lëshuar 40 urdhra arresta. Majoranca dhe opozita bien dakord që të kryejnë së bashku me konsensus reformën zgjedhore për pikat që nuk do të arrihet marrëveshje. Palët do t'u drejtojnë ekspertëve ndërkombëtar ose OSBE-dirit. Lirohet nga burgu Endrit Dokle, një prej krerëve të bandës rivale të Lulzim Berishës. Ai ishte dënuar me burgim të përjetshëm për vrasje, por ky vendim u prish nga gjykata e Krujës për shkak të problemeve shëndetësore të dënuarit. Të gjithë qytetarët që do të marrin kuponin tatimor për blerje do të marrin mbrapsht një pjesë të TVSH-s në fund të vitit. Qeveria e ka gati platformën si pjesë e luftës kundër informalitetit. Lëvizja vetëvendosje ka paralajmëruar zgjedhje të reja nëse nuk do të arrijë marrëveshjen me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Vetëvendosje thotë se pengesë po bëhet çështja e postit të kryetarit të parlamentit. Dhe nga sporti, flamurtari nuk e pranon vendimin e FIFA-s për bllokimin e Mercatos për 3 sezone, por Federata e Futbollit thotë se është detyruar të zbatojë vendimin, ndërsa luftëtari nuk shqetësohet për dënimin e marrë. Mbrëma, përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në edicionin kryesor të lajmeve këtu në Klan. Do të jemi së bashku për një orë me një përmbledhje të zhvillimeve kryesore. Nëse flasim për zhvillimet kryesore, ka lajme të minutave të fundit, ka qenë prokuroria ajo cila ka lëshuar gati 40 urdhër ndalime për personat të cilët janë të përfshirë me pasojat e dëmeve që u shkaktuan nga tërmeti i 26 nëntorit. Mes tyre ka urbanist, ka arkitekt, ka edhe ish kryetar bashkisë të cilët i përkasin bashkive të Kasharit apo të Vorës. Do të marrim më shumë informacion, lidhemi direkt me Ermal Vian. Ermal, të përshëndes, do të jemi së bashku në këtë lidhje direkte në Klan. Ja ku është edhe gazetari i kronikës Ermal Via. Kush është shoqëruar deri në këto momente? Drinja Teres ishte përmendur dhe ju, deri tani prokuroria e Tiranës ka lëshuar rreth 40 urdhra arresti për pasojat e tërmetit të 26 nëntorit, i cili shkaktoi dëme të mëdha kryesisht në ndërtesa dhe në banesa. Deri tani policia e Tiranës ka shoqëruar 25 persona, mes të cilëve inxhinier, ndërtues, kolaudator, zyrtar dhe ish zyrtar. Mes të arrestuarve është edhe ish kryetari i komunës së Farkës Fatbarat Plaku, Besnik Fuçia dhe Faik Feyzi. Janë këta 3 emra të cilët unë mund t'i konfirmoj, ndërsa të shoqëruar qëndrojnë dhe ashtu siç e përmenda edhe në fillim, inxhinier, kolaudator edhe persona të tjerë për të cilët policia i ka shoqëruar tashmë në ambientin e drejtorisë së policisë. Po akuza që rëndon mbi ta, Ermal, si është formuluar akuza për këta persona të cilët për momentin janë ndaluar? Zyrtarisht është akuza e shpërdorimit të detyrës dhe falsifikimit të dokumenteve, ndërsa si pasojë e hetimeve ka rezultuar se banesat të cilat janë dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit kanë patur, le të themi, ka patur mungesë të kontrollit gjatë kolaudimit, ka patur ndërhyrje të padrejta në struktura, ka patur edhe gjitha këto janë evidentuar nga hetuesit e prokurorisë të Tiranës dhe për më shumë se një muaj ata kanë lëshuar 40 urdhra ndalimi. Janë zbatuar deri në këto momente sa prej tyre, domethënë sa rezultojnë deri në këto momente pranë drejtorisë përgjithshme të policisë? Deri në këto momente janë ekzekutuar rreth 25 urdhra ndalimi, ndërsa personat e tjerë vazhdojnë edhe të jenë në kërkim. Policia e Tiranës është ende në operacion në zhvillim e sipër. A ka ndonjë informacion nga ana e palës e cila është ndaluar apo ndonjë avokat mbrojtës i tyre deri në këto momente, apo është ende herët që flasim për këtë? Deri në këto momente në ambientin e drejtorisë së policisë qëndrojnë shumë familjarë të personave të ndaluar. Ende këtyre personave nuk ju janë komunikuar, në momentet e para është komunikuar akuza për cilën ata janë ndaluar, ndërsa nga momenti në moment pritet që të jenë dhe avokatët mbrojtës që të jenë në prezencë të personave të ndaluar në kohën kur ata do të merren në pyetje nga oficerët e policisë gjyqësore dhe pas nga prokurorët e çështjes që janë Alket Mersini dhe Erioni Meraj. Ti e the edhe pak më parë që operacioni, si thua, është në zhvillim e sipër, kjo do të thotë se pritet që të ketë edhe
ndalimet të tjera, shoqërimet të tjera? Të paktën për 40 urdhat e ndalimit të cilat i ka lëshuar Prokuroria e Tiranës prej bazitës së sotme pritet të ekzekutohen nga policia e kryeqytetit, ndërsa për sa i përket hetimeve ende deri tani ka rezultuar që janë 40 persona të cilët janë përgjegjës për pasojat e tërmetit të 26 nëntorit, ku dëmtuan mijëra banesa, aty ku personat le të themi ngelen të pastre, ku pati edhe ndryrje në strukturat e katëve të para. Këto kanë qenë ato le të themi verifikimet e hetuesve të Prokurisë të Tiranës që kanë dalë në konkluzionin që këta persona janë përgjegjës për këto dëmtime dhe duhet t'i japin llogari përballë drejtësisë. Dakor, Ermal, përshëndes, ishim me gazetarin Ermal Via lidhur me 40 urdhë ndalime të cilat janë lëshuar nga ana e prokurorisë për këta persona, cilët dyshohet se për momentin të paktën kjo është akuza që është ngritur mbi ta, kanë qenë të përfshirë në dëmet të cilat janë shkaktuar nga tërmeti i 26 nëntorit. Do të ecim me të tjera zhvillime, do të flasim në fakt për politikën, pasi sot ka patur një zhvillim të rëndësishëm që vjen përandej. Mazhoranca dhe opozita janë ulur për herë të parë së bashku pa praninë e ndërkombëtarëve për çështjen e reformës zgjedhore, ku kanë rënë dakord për ta kryer së bashku atë. Marrëveshja parashikon krijimin e një këshilli politik me përfaqësues të opozitës, drejtuesve të komisioneve të reformës zgjedhore, grupeve parlamentare në kuvend, njëkohësisht edhe ekspertëve të dyja palëve. Për çdo mosmarrëveshje do të pyeten edhe ndërkombëtarët. Megjithatë, me atë se çfarë parashikon marrëveshja që është nënshkruar, një jemi në vijim. Një vit pasi doli nga parlamenti, opozita ka rënë dakord me mazhorancën socialiste për të kryer së bashku reformën zgjedhore. Damian Gjiknuri dhe Rudina Hajdari, që bashkë drejtojnë Komisionin e Reformës Zgjedhore, ulën me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve, me demokratin Oert Byluk Bashi dhe nënkryetarin e LSI-s Petrit Vasili, dhe pas 60 minutash u ngritën me një marrëveshje. Marrëveshja parashikon krijimin e një këshilli politik me përfaqësues të opozitës, drejtues të Komisionit të Reformës Zgjedhore, përfaqësues të grupeve parlamentare në kuvend, si dhe ekspertë të dy palëve. Puna e kësaj strukture do të asistohet dhe nga përfaqësues të OSBE Odirit dhe do të përshëndrohet tek objekti i Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore, pra të rekomandimet e OSBE Odirit. Palët e përfshira angazhohen të adresojnë me konsensus të gjitha çështjet e administrimit të zgjedhjeve. Për çështjet që nuk do të gjejnë dakordsi, do të kërkohet mendimi dhe asistenca e ekspertëve ndërkombëtar ose OSBE Odirit. Të dyja palët thonë se nga kjo marrëveshje janë përmbushur kërkesat e tyre. Gjetëm një modalitet që opozita të jetë pjesë e punës së Komisionit të Reformës Zgjedhore. Vullneti mirë për të gjetur një formë dialogu me opozitën, duke ruajtur kuadrin ligjor kushtetues dhe kuadrin parlamentar shqiptar. Ky dokument sot garanton atë që ne kemi kërkuar prej kohësh, që reforma zgjedhore të bëhet me konsensus dhe ky konsensus i arritur të qëndrojë deri në fund, të jetë gjithëpërfshirëse dhe në këtë mekanizëm ne do të kemi edhe asistencën ndërkombëtare që do na garantojë që konsensusi jonë është në përputhje të plotë me rekomandimet ndërkombëtare. Sot PD-ja dhe LSI-ja pranuan që rruga që vërtet do të jepte zgjidhje kësaj krize politike është pikërisht duke ardhur me ide dhe me plane konkrete. Projekti përfundimtar për cilin palët do të bien dakord do të miratohet nga kuvendi, në përputhje me procedurat parlamentare. Mazhoranca angazhohet të mos kryejë ndryshime të tekstit të dakordsuar, as në Komisionin e Reformës dhe as në seancë, ku opozita jashtë parlamentit nuk është e pranishme. Pjesë e marrëveshjes nuk është ndryshimi i sistemit zgjedhor, edhe pse opozita parlamentare kërkon me ngulm një gjë të tillë. Palët e shohin si hap pozitiv këtë pakt drejt arritjes së zgjidhjes së krizës politike. Natyrisht, nëse do të ketë çështje tjera, kjo mbetet për të parë nga politika shqiptare. Por njëkohësisht do rihapte një proces politik në drejtim të integrimit evropian. Sipas marrëveshjes, reforma duhet përfundojë jo më vonë se 15 marsi vitit 2020, kur përfundon dhe mandati i komisionit të posaçëm. Për tryezën e sotme ka patur një reagim edhe nga ana e kryeministrit Edi Rama përtej më shumë se një viti të humbur në rrugën e konfliktit të çuar deri në ekstremin e mosarsyes. Duhet përgëzuar ky rikthim i arsyeshëm në tryezën e dialogut për shkallën e parë të reformës zgjedhore, ku të gjitha rekomandimet e OSBE Odirit do të integrohen në ligjin zgjedhor, shkruan Rama në postimin e tij. Sa kaq kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha thotë se opozita nuk keq dorë nga tre kushtet e saj. Sa i takon reformës zgjedhore, por largimin e Damian Gjiknurit duket se nuk është më pjesë e këtyre kushteve. Kryetari i Partisë Demokratike, zoti Basha, thotë se opozita nuk mund të përcaktojë përfaqësuesit e mazhorancës.
Tre janë pikat kryesore në marrëveshjen majorancë opozit që kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha thotë se nuk do të ketë asnjë tërheqje. Krijimin e një mekanizmi gjithëpërfshirës dhe transparent, me pjesëmarrjen e forcave politike dhe mundësinë dhe aksesin e çdo faktori tjetër shoqëror, qytetar dhe të grupeve të interesit. Së dyti, miratimin me konsensus jashtë parlamentit dhe Komisionit Reformës Zgjedhore të çdo propozimi për reformën zgjedhore. Së treti, kalimin e çdo aspekti të miratuar me konsensus pas një ndryshim në seancën plenare. Pjesë e kushteve nuk është më largimi i Damian Gjiknurit nga Komisioni i Reformës. Kërkesë kjo e artikuluar fort pas daljes së përgjimeve të dosjes 184 për zgjedhjet në Diber. Unë nuk mund të flas për përgjegjësinë apo pa përgjegjësinë e palës tjetër dhe se këtë caktojnë ata për t'i përfaqësuar. Pas një takimi që zhvilloi në mesditë në Selim Blu me alatët e tij, Lulzim Basha tha se opozita është e angazhuar për ta miratuar sa më shpejt reformën, që sipas tij po zvarritet nga majoranca. Kanë kaluar 4 muaj dhe ky proces është zvarritur si shenjë e mungesës të vullnetit nga pala tjetër. Por a është kjo tryezë sinjal pozitiv i asaj çka paralajmëroi nga Vjena kryeministri Rama, se nuk ka më krizë politike në vend? Basha thotë se kriza përfundon vetëm me zgjedhje. Zgjedhja e krizës politike do të vijë përmes zgjedhjeve të parakohshme parlamentare në një ditë me zgjedhjet lokale. Opozita ka deklaruar se në këtë fazë të reformës nuk do të adresojë çështjen e sistemit, në krah të aleatëve që kanë insistuar në ndryshimin e sistemit. Bashës ju desh ta përsëriste sërish se mbetet i hapur për çdo propozim në një fazë të dytë. Jemi dhe mbetemi të hapur për të diskutuar në mënyrë gjithëpërfshirëse dhe transparente me gjithë qytetarët shqiptar çfarë do sistemi ata dëshirojnë të aplikojnë për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Opozita pritet ta bëjë publik draftin e saj brenda muajit janar me rekomandimet e Bundestagut dhe OSBE-Odirit. Përfshirë edhe çështjen e përdorimit të teknologjisë në zgjedhje. Tereza është përshëndetur edhe nga ana e selive diplomatike këtu në Tiranë. Ambasada amerikane thotë se ky është një hap i rëndësishëm për të trajtuar plotësisht rekomandimet e Odirit. Reforma do të mbështesë procese zgjedhore të efektshme dhe të besueshme dhe do të forcojë demokracinë shqiptare. Ne shpresojmë që palët vijojnë të ecin përpara me këtë frymë aktuale bashkëpunimi për të siguruar që zgjedhjet në Shqipëri të jenë të lira nga mashtrimi, ndërhyrja dhe korrupsioni, thuhet në reagimin e ambasadës amerikane, ndërsa ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë thotë se mirëpret marrëveshje ndërpartijake mbi rrugën për një reformë zgjedhore gjithëpërfshirëse në përputhje me rekomandimet e OSBE-Odirit. Soreka shkruan në Twitter se kjo është një arritje e rëndësishme për rivendosjen e stabilitetit politik të Shqipërisë dhe në kontekstin e procesit integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Zyra e OSBE-s në Tiranë sheh këtë marrëveshje si një hap të parë të rëndësishëm drejt një reforme të plot në kohën e duhur që do të trajtojë gjitha rekomandimet e OSBE-Odirit në dobi të gjithë qytetarëve shqiptar. Është liruar nga burgu Endrit Dokle, një nga krerët të cilët kanë qenë rival të Lulzim Berishës. Ai ishte dënuar me burgim të përjetshëm për vrasje, por ky vendim u prish nga ana e gjykatës së Krujës për shkak të problemeve shëndetësore të dënuarit dhe se ka patur një sjellje të mirë në burg. Gjykata e Krujës ka liruar me kusht një nga ish-anëtarët e bandës së Durrësit, 36 vjeçarin Endrit Dokle, që ishte dënuar me burg përjetës nga gjykata e krimeve të rënda. Vendimi për lirimin është dhënë nga gjyqtarja e shkallës së parë në Krujë, Enkelejda Hoxha. Dokle ka qenë i dënuar me burg përjetë për disa vepra të rënda penale si pjesë e bandës së Durrësit. Ky vendim u la në fuqi nga gjykata e lartë në 2014, si dhe ajo kushtetuese 3 vite më vonë. Por në tetor të vitit kaluar, dënimi i përjetshëm ju konvertua në 25 vite burg nga ana e gjyqtares Enkelejda Hoxha. Ditën e martë ka qenë e njëjta gjyqtare e cila ka pranuar kërkesën e Endrit Dokles për të lënë qelin. 36 vjeçarit i kishin mbetur edhe 5 vite dënim nga 25 vite në total. Gjyqtarja Hoxha e ka argumentuar lirimin me 5 vjet para kohë të antarit të bandës së Durrësit me arsyetimin se ka kryer 3/4 e dënimit dhe gjatë kësaj kohe ka pasur sjellje të mirë, por edhe probleme shëndetësore. Dokle fitoi lirim me kusht që të mos shoqërohet me persona me precedent penal apo të kryejë vepra të tjera penale ose të mbajë armë pa leje. Pas këtij vendimi ka reaguar edhe prokuroria e Krujës, që thotë se kërkesa e paraqitur nga Dokle nuk plotson kushtet ligjore. Për këtë, prokuroria do të ankimojë vendimin, ndërsa ka kërkuar përjashtimin e gjyqtarës me arsyetimin se i njëjti trup gjykues ka dhënë vendime në favor të kërkuesit. Dokle akuzohet se në ndrejtimin e bandës së Durrësit vrau në tetor të 2005-s Avni Gashin dhe Ilir Koldashin në kryeqytet.
Sa kaq Ministria e Drejtësisë ka shkarkuar nga detyra drejtorin e burgut të Peqinit, Emin Shpatën dhe drejtorin e policisë së burgjeve Bardyl Kaçorrin, pasi i dhanë leje drejtandajtit për të kryer një vizitë mjekësore në një klinik okulistike këtu në Tiranë. Gjithashtu janë shkarkuar nga detyrat e dy punonësit Andi Andoni, mjek në burgun e Peqinit, dhe shefit forcave operacionale në drejtorinë e përgjithshme të burgjeve Ferit Mici. Sipas Ministrisë Drejtësisë, personat përgjegjës nuk kanë ndjekur procedurat ligjore dhe rregullat e brendshme për vlerësimin e kërkesës së dënuarit për kontrolle mjekësore jashtë institucionit të burgjeve. Drejtandajti është dënuar me 25 vite heqje lirie për vrasjen e 4 policëve në vitin 2009 në Durrës. Është prokuroria ajo e cila i ka kërkuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve formularin e vetdeklarimit të kryebashkiakut të Mallrakastrës Qerim Ismailajt. Organi qendror i akuzës ka kërkuar gjithashtu edhe shenjat e gishtrimeve të kryebashkiakut, që akuzohet nga ana e Partisë Demokratike se ai ka fshehur një dënim me 3 vite burg në Greqi. Prokuroria e përgjithshme kërkon zyrtarisht të administrojë gjurmët e gishtave të kryebashkiakut të Mallrakastrës Qerim Ismailaj, pas denoncimeve publike të Partisë Demokratike se ai është dënuar me 3 vite burg për rrahje në Greqi. Pas 5 ditësh, organi i akuzës do të kërkojë që Ismailaj të paraqitet në laboratorin e kriminalistikës për depozitimin e gjurmëve të gishtërimeve për të bërë më pas krahasimin me përgjigjet që do të vinë nga autoritetet greke, ku pritet të dërgohen edhe letër porosi. Në rast se kryebashkiaku refuzon, ai do të shoqërohet forcërisht. Po kështu prokuroria e përgjithshme i është drejtuar me një shkresë zyrtare Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ku i kërkon t'i vërë në dispozicion formularin e vetdeklarimit të kryetarit të Bashkisë së Mallrakastrës. Sipas Partisë Demokratike, Ismaili ka fshehur në formularin e dekriminalizimit dënimin në Greqi për plagosje. Selia Blu pretendon se zyrtari i lartë është dënuar në mungesë nga drejtësia greke më datë 25 shkurt të vitit 2000. Sipas dokumentit të bërë publik nga Partia Demokratike, Ismaili rezulton i dënuar për kryerjen e veprimeve të dhunshme, por nuk e ka vuajtur dënimin, pasi sipas Selis Blu nuk është gjetur nga autoritetet greke. Qerima i ka mohuar akuzat e Partisë Demokratike. Në një status në rrjetin social në Facebook, ai ka publikuar pagesat që ka përfituar kur punonte si mësues në këtë periudhë. Prokuroria e Tiranës pritet që ta apelojë vendimin e gjykatës që pushoi hetimet për Lulzim Bashën, njëkohësisht edhe për 2 ishës zyrtar të tjerë të akuzuar për kontratë e lobimit në Shtetet e Bashkuara. Vendimi i gjykatës penale të Tiranës nuk e mbyll përfundimisht çështjen e kontratave të lobimit të Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prokuroria e Tiranës pritet që t'i drejtohet gjykatës së apelit. Burime nga organi i akuzës thonë se do ta apelojnë vendimin e gjyqtarit Lazar Sallaku, sapo ai të zbardhet. Të hënën gjykata vendosi të pushojë hetimet për kryedemokratin Lulzim Basha, ish sekretarin Arben Ristani dhe shefin e zyrës ekonomike Ilir Dervishi, me argumentin se prokuroria nuk ka prova për akuzën e ngritur për falsifikim të formularëve. Prokurorët Gjergji Tako dhe Ervin Karanja e ngritën akuzën nën pretendimin se Partia Demokratike nuk ka bërë deklarim të saktë në KQZ të shpenzimeve të fushatës elektorale të vitit 2017. Prokurori tjetër Kol Hysena i kërkoi që hetimet të vijonin derisa të merrej në pyetje lobisti i Partisë Demokratike Nick Muzin. Hetimet nisën 2 vite më parë mbi dyshimet e revistës amerikane Mother Jones se kompania amerikane Muzin Partners ishte paguar $675,000 nga kompania offshore Biniata Trade me pronar rus për të lobuar për llogaritë të Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në një gjendje të rëndë emocionale, nëna e Luiz Saliajt, 16 vjeçarit akuzuar për vrasjen e 52 vjeçares në Mallrakastër, thotë se nuk i beson versionit se viktima është përdhunuar. Më falni se jam dhe shumë e shqetësuar. Por ato që flitet në media nuk jam dakord. Për atë fjalën e rëndë që ka dalë kohët e fundit. Dje është përfolur për një përdhunim. Për këtë nuk e besoj sepse drita ka arritur djalin tim. Mimoza Saliaj nuk arrin ta besojë që djali i saj 16 vjeçar mund ta ketë përdhunuar të afërmen e tyre 52 vjeçaren Drita Saliaj. Për gjithçka tjetër, ajo kërkon drejtësi. Familja e saj është e tronditur për ngjarjen e ndodhur në shtëpinë që ndodhet rreth 30 metër larg banesës së tyre, dhe në emër të drejtësisë djalit nuk do t'i marrin avokat. Unë rri vetëm shtrirë, shumë keq. Drejtësia të vërë në vend, asnjëherë nuk e kam përfaqësuar dhe nuk e përfaqësoj. Nëse ai e ka bërë atë punë, le të marrë atë që meriton. Bashkëshorti juaj si ndihet? Shumë keq, vetëm qan.
vetëm çantën telefon. Luis Saliaj, bashkëmoshatari i tij Sindi Shehaj dhe shoku i tyre Erviz Zotaj, 27 vjeç, u lanë të hënën në burg për vrasje me paramendim. Mbrëmjen mes 4 dhe 5 janarit ata shkuan në shtëpinë e Drita Saliajt për të blerë hashash. Qëndruan aty për afro 2 orë deri 30 minuta pas mesnate, pinë kafe e raki dhe i kërkuan asaj një pako hashash. E donin me 50 euro, por Drita u kërkoi 200 euro. Nuk ranë dakord dhe e lidhën gruan këmbë e duar, i vun një shall në gojë që të mos bërtiste. 27 vjeçari Zotaj, sipas rrëfimit të 2 të miturve në prokurori, e ka përdhunuar, por ai nuk e ka pranuar krimin dhe ka mohuar të ketë qenë në shtëpinë e viktimës. Prokuroria thotë se veç dëshmive të 2 të miturve ka edhe prova të tjera që i implikojnë që të tre, edhe pse edhe 2 16 vjeçarët pretendojnë se nuk kanë qenë prezent në momentin e përdhunimit apo kur trupi është hedhur në rezervuar. Historia u zbardh pasi 16 vjeçari Saliaj u tregoi fillimisht të afërmve dhe më pas së bashku me nënën Mimozën shkuan në polici. Do të ketë incentiva në para për të gjithë qytetarët të cilët e tërheqin kuponin tatimor. E gjitha kjo bëhet për të luftuar informalitetin. Qeveria do të nisë të aplikojë këtë vit një platformë të re për të luftuar informalitetin, duke ofruar incentiva për të gjithë qytetarët, të cilët tërheqin kuponin tatimor në momentin që kryejnë transaksione të blerjeve. Burime zyrtare për televizionin Klan thanë se nisma ka nisur të artohet dhe pritet të miratohet shumë shpejt, duke ju përmbajtur modelit që po aplikon Maqedonia e Veriut. Në shtetim qinj, Ministria e Financave ka krijuar një aplikacion i cili mund të shkarkohet nga çdo telefon të quajtur TVSH-ja ime. Aty krijohet një llogari personale e secilit me të dhënat e sakta të emrit dhe çdo kush skanon barkodin e çdo fature tatimore, duke bërë që të marrë në fund të vitit 15% të vlerës së TVSH-s që është paguar. Në Maqedoninë e Veriut, vlera maksimale që pranohet për të kthyer në llogarin personale 15% është 30.000 dinar, afro 500 euro, ndërsa në Shqipëri janë ende duke u diskutuar disa skenar shumash. Ministria e Financave dhe Ekonomisë bashkë me prezantimin e strategjisë së rimbursimit të kuponit tatimor, do të vazhdojnë në terren edhe luftën kundër informalitetit, duke shtrirë aksionin në të gjithë sektorët. Bashkë me luftën në terren dhe aplikimin e sistemit të ri të faturës elektronike, synohet që formaliteti të ulet për të nivelit 40% të gjithë ekonomisë që është sot. Në fund të vitit 2015, qeveria aplikoi një llotari të kuponit, nga e cila rezultuan 511 fitues, por të ardhurat në buxhet ranë me $190 milion, krahasuar me planin, 54 milion nga të cilat ishin nga tatime mbi vlerën e shtuar. Ministria e Arsimit ka vendosur që të rihap procesin e doktoraturave, i cili ka qenë bllokuar prej 5 vitesh. Universitetet kanë afat deri në 15 shkurt që të dorëzojnë programet. Pas 5 vitesh bllokim, rihapen programet e doktoraturave dhe të masterave ekzekutiv. Sipas ministres Besa Shahini, deri në 15 shkurt universitetet duhet të aplikojnë në Ministrinë e Arsimit për programet e doktoraturës për vitin e ardhshëm akademik. Kemi mbyll edhe bazën ligjore që rregullon themelimin e programeve të doktoraturës dhe masterave ekzekutiv. Për vitin akademik 2020-2021, afatet për aplikimin për hapjen e programeve jo vetëm të doktoraturës, por edhe të tjera, është 15 shkurti. Por për të marrë miratimin nga Ministria e Arsimit, fakultetet duhet të kenë siguruar financimin për projektin kërkimor shkencor. Doktoranti të detyrohet të kryej kërkim shkencor në mënyrë që t'i kontribuojë shkencës. Studenti duhet të botojë 3 artikuj në revista shkencore. Të kontaktuar nga televizioni Klan, rektorët e fakulteteve publike në Tiranë deklaruan se po bëjnë gati dokumentacionin me programet e masterit shkencor për t'i dorëzuar brenda afatit të vendosur nga Ministria. Prej 5 vitesh, cikli i tretë i studimeve ishte bllokuar nga Ministria me argumentin se punimet e doktorantëve ishin pa cilësi dhe plagjatur. Për këtë të fundit mas thotë se tashmë çdo fakultet do të ketë akses në softwarein anti-plagjatur për verifikimin e titujve akademik në gjuhën shqipe. Shënda një cilat janë zhvillimet që vinë nga Kosova, zgjedhje të reja nëse nuk do të ketë një koalicion me LDK-n. Kjo është alternativa tjetër e cila artikulohet nga ana e lëvizjes vetëvendosje në kushtet kur bisedimet me partinë e Isa Mustafës kanë mbetur në vend.
Lëvizja vetëvendosje do të mbështesë mundësinë e zgjedhjeve të reja në Kosovë, nëse nuk arrihet një marrëveshje për bashkëqeverisje me Lidhjen Demokratike të Kosovës, siç pohoi nënkryetaria Albulena Haxhiu. Unë shpresoj që LDK-ja do ta pranojë ofertën tonë. Partner tjetër nuk do të kemi. Sa i përket koalicionit PAN, në të kaluarën që ka qenë tash partitë ndara, PDK-a Nisma, ne nuk do të kemi bashkëpunim me ta. Pra alternativa e dytë janë zgjedhjet e jashtëzakonshme në Republikën e Kosovës. Duke folur për mediat kosovare, numri 2 i vetëvendosjes ka sqaruar se një prej çështjeve kryesore që po pengon marrëveshjen është se LDK po kërkon sërish të marrë postin e kryeparlamentarit, për të cilin thotë se nuk ka kthim pas. Në takimet që kemi pasur, si me thënë, nuk i kanë kushtuar shumë rëndësi asnjëherë kryetarit kuvendit. Tash kur u zgjodh kryetari i kuvendit, tash që ka problem. Vetëvendosja bëri publike pas ditën e kësaj të martë ofertën për LDK-n, ku i ofron të propozojë emrin e kandidatit për president, shtimin e numrit të ministrive nga 12 në 14, prej të cilave 6 do t'i ketë LDK-ja, një më shumë se vetëvendosja, ndërsa ministrit që mbeten do t'i marrin minoritetet. Lëvizja vetëvendosje është në pritje të vendimit të Partisë së Mustafës. Autoritetet iraniane kanë arrestuar disa persona cilët për momentin janë akoma të dyshuar si të përfshirë në sulmin e gabuar me raketa ku, si pasojë rrëzimit të avionit të Ukraine Airlines, humbën jetën 176 persona. Autoritetet iraniane kanë vënë në prang nga disa persona të lidhur me goditjen me raketa ndaj avionit ukrainas të pasagjerëve më 8 janar në Teheran, një ngjarje që i mori jetën 176 civilëve të pafajshëm. Zëdhënësi i prokurorisë në Teheran, Golam Hossein Esmaili, njofton nisjen e një procesi të thellë hetimi për të zbardhur të gjitha detajet që quhen në këtë tragjedi, për të cilën autoritetet iraniane kanë deklaruar se goditja me raketa e avionit ishte një gabim. Për këtë rast është ngritur një gjykatë speciale. Sipas Esmailit, hetimi do të përqendrohet tek fakti se sa ndikim pati gjendja e alarmit në të cilën ndodhej ushtria ndaj një sulmi të mundshëm të forcave amerikane pas goditjes nga Irani me raketa të bazave të Shteteve të Bashkuara në Irak. Autoritetet ushtarake iraniane pranuan se personi që komandonte sistemin e mbrojtjes raketore ajrore pranë aeroportit të Teheranit e kishte ngatruar avionin me raketa ose avion ushtarak amerikan. Hetimi pritet të zbardhë se si ai arriti në këtë përfundim dhe nëse kishte marrë të dhëna të rreme. Presidenti iranian Hasan Rohani tha se gabimi ishte fatal dhe se ngjarje të tilla nuk duhet të përsëriten. Ngjarja shkaktoi edhe protesta masive antiqeveritare në Teheran. Princi Harry dhe Meghan morën një vendim për të nisur një jetë të re jashtë familjes mbretërore. Ajo që pritej me shumë interes ishte se si do t'ishte reagimi i mbretreshës Elizabeth. Ajo duket se dha aprovimin. Tërheqja e princit Harry dhe Meghan Markle nga rolet e tyre si antar të familjes mbretërore është mbështetur nga mbretëresha Elizabeth. Në një deklaratë zyrtare, 93 vjeçaria është shprehur se ajo dhe familja mbretërore respektojnë dëshirën e Harry dhe Meghan për të jetuar një jetë të pavarur si familjere, pavarësisht se do të preferonin që çifti të vazhdonte të punonte për familjen mbretërore me kohë të plotë. Ajo sqaron se është rënë dakord për një periudhë tranzicioni që lejon princin dhe gruan e tij të largohen nga detyrat mbretërore, dhe gjatë së cilës ata do të jetojnë midis Britanisë së Madhe dhe Kanadas. Mbretëresha Elizabeth e mbyll njoftimin e saj duke thënë se ka ende shumë punë për të bërë në lidhje me këto çështje të ndërlikuara, e se vendimet përfundimtare do të merren në ditët në vijim. Takimi që zgjati për rreth 2 orë gjysmë mbrëmjen e së hënës u prit me mjaft interes dhe ka marrë vëmendje botërore. Ai u mbajt në pronën e tyre private në Sandringham. Të pranishëm ishin Harry, vëllai i tij William dhe princi Charles. Dhe ne kemi ardhur në fund të këtij edicioni, qëndroni më tej me Klan.